Kjo është laboratori elektronik, ndërtojmë ofert 300 qarqe elektronike. Këtu kemi paraqitur qarkun elektronik me shkonjat e vogla digitale, kur levizim ndërprerësi para dhezet butoni, ku të regon se është kryuar shkronja që. Po aftu kemi të gjitha elementet e nevojshme që në ndimoj të ndërtojmë qarqet elektrike. Kjo në ndimon të përdoret në fizik, po aftu dhe në teknologjikë.